Dikush u dosh me pushu, dikush me punu. E për që shëndriti ka punu. Sara dhe e përmende familjen. Po. A tregon që ka me pas risi në shtator? Me shumë knaci. A din sikur nona që një fëmijën e vetë, edhe shikust, unë gjithmonë e them kështu me shako, se pa shako si do që shta marrë shikust, vetë vetë nëse më këqyrin që ata të vetit e respektojnë edhe e vlerësojnë emisionin për misionin që ka. Familja jonë gjdo herë bjen risi, por gjdo herë prioritet e ka mirëqenjen edhe shëndetin. Kemi me qenë po ashtu aktual me këto tema, për krahë çdo sfide të njerëzve, çdo sfide të qytetarëve, sidomos të socialit edhe shëndetësore, por që do ta nisim tetorin, shtatorin dhe tetorin duke përkrahur dhe duke ndikuar në ngritjen e vetësimit rreth kancerit të gjirit. Sot madje kemi nënshkruar edhe një marrëveshje bashkëpunimi me komunën e Prishtinës. Po, lirisht mundi me shku. Edhe kemi nënshkruar një marrëveshje. Është shumë e rëndësishme kjo marrëveshje. Drejtori i shëndetësisë në komunën e Prishtinës, doktori Zed Sadiku, miku i emisionit Familja Jon, i cili po bën një punë shumë të madhe prej që është në pozitën e drejtorit, i kam premtuar që Familja Jon, unë shëndritë dhe gjithë ekipi i produksionit Familja Jon do të ambulojnë çdo aktivitet me të vetmin qëllim që gratë të cilat po kalojnë një sfidë të tillë ose edhe gratë të cilat predispozitat për me kalu një diçka të tillë i kanë të kenë një vetësim të duhur dhe ta dinë se sa rëndësishme është një mamografi vjetore dhe një kontroll rutinore që Komuna e Prishtinës fatmirësisht ofron edhe shumë të tilla shërbime gratis. Sala në fakt mikrofonin dal le të më tregon regjia. Është mirë? Sara anime kur të ka kështu probleme diçka teknike veçse van qysh se i folin këta unë apaj po të folin kot lart. Po besoj se po besoj se po se të kanë arsye më shumë për me pa familjen. Nga shtatore. Mu po mjen shumë qëdeqëm me intervistu Sara. Qëdeqëm, po du një pitje me abo Sara ndës. Qësh me punu me shëndritin? Ka të zonë veç mu,